Të këshyrëm qka po i thët Gramusit shenja për ditën e sotme. E, Virgjëresha për ditën e sotme thët kështëm. Ju sugjerojmë të bëni kujdes maksimal. Ju jeni duke u përpjekur një periudhë të saktuar mund të shfaqet komplikime në marrëdhënie personale dhe romantike. Disa mandje do të akuzohen nga partneri i tyre për diçka që nuk e kanë bërë. Ata që presin të mblidhin disa para, do të hasin në vonesa të reja. Ata që po punojnë për një projekt të ri, megjithatë do të duhet të jeni të kujdesshëm. To janë ditët që kërkojnë shumë kujdes. Ma gramon që kjo horoskop vetë shpresë për kur që të mirë s'ti. Ty të ankesh. Nëse jenë një marrëdhënie, pas ke mu rrugë diçka. Për ka parët kështu financa, mi thonë, s'është që i pati mirë, po shpresojmë ditën tjetër të shtunën. Se pas ka që lutësët, okej? Okay. Se pas, gramusit nuk është kur gjë në rigu. E tash jemi tek Dilara. Shorja.